Të ndërrua shikuës, mirë mbrëma, përderi sa proceset gjythsore po vazhdojnë në hagë, avokatët janë në bëtej për lirimin me kusht të kërëve të uqëkësë, Me këtë qëllim, avokati i Kadri Veselit i ka kërkuar gjyqtarit të procedurës para prake, që sa më shpejt që është e mundur të kërkoj nga drejtori policisë e Kosovës, Samedin Mehmeti, për gjigje konkrete rrëth masave që mund t'i zbatoj për arrestin shtepjak. Kjo vjen pas vendimit të gjykatës e apelit e cile aprovoj një pjesë të ankesave të avokateve. Kjo është letra që ka rritur në adresën e gjyqtarit të procedurës para pratje të gjykatës speciale Nikolas Giju. Me këtë letër, avokati Kadri Veselit ka kërkuar nga gjyqtari francez që urgentisht i drejtojt me kërkjes drejtorit të policisë e Kosovës sa me din me hmeti. Kjo për të kuptuar konkretisht se cilat janë kushtet e policisë për të zbatuar masat në rast lirimi me kusht për krerët të uqekës. Dëri të kjo letër e avokatit të veselit, Ben Emerson, ka ardhur pas vendimit të gjykatës e apelit, e cila e pranoj një pies të ankesës e mbrojtjes, duke urdhëruar gjyqtarin të vë kontakte direkte dhe të kërkoj shari me shtes nga policia e Kosovës. Si pas avokatit të veselit, përgjigja drejtorit të policis është me rëndësi jetitje për lirimin nga paraburgimi. Mbrojtja Verenë se kanë kaluar më shumë se tre muaj nga vendimi i fundit e rishikimit të paraburgimit dhe, dhe se afati i fundit për paracitin e kërkesës se ardshme është e merkura e 13 të, të 2021. Si që është përcaktuar nga kolegji apelit, aftësia e policisë e Kosovës për të zbatuar liste në kushteve të bashkan gjitura mund të zbus rëzicet e identifikuar nga gjyqtari procedurës para prake. Si e til, gjdo përgjigje nga drejtori përgjithshemi policis në daj pyetjeve të gjyqtarit të procedurës para prake, do të përbej një piesë shumë të rëndësishme të aplikacionit të rishikimit të parabulgimit të ardhëshëm. Disa nga kushtet e propozuara nga mbrojtja në rast lirimi me kusht për Kadri Veselin janë, që i shlue parlamentarit të mos ljargohet nga adresa e caktuar në rast arresti shtëpjak, të ndalohet përdorimi telefonave dhe pajisjeve të tjera, që vetëm personat e lejuar me list të lejohen të hynë brenda shtëpis ku që ndronë Veseli, që të bëhen kontrole të rastësishme nga policia apo edhe u lejtësi, para se cilës vizit, personave të meren telefonat dhe kushtet të tjera.